Kjo e diel është një ditë e veçantë në historinë e kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, pasi kujton frënzimin e kryepiskopit Anastas si kryepiskopit Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Është dita ku etja, dëshira dhe kërkimi I besimtarve për një kishë të organizuar, funksionale dhe veprimplot bëhet realitet. Është dita ku besimtarët me thirrjen e tyre I denjë shprehin gëzimin që Perëndia dëgjoi dhe plotësoi lutjet e tyre. Kështu me ardhin e kryepiskopit dhe më pas me zgjedhin e hierarkeve të tjerë në kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë, plotësohet një nga hallgat më të rëndësishme në ndërtimin dhe funksionimin e kishës. Për të kuptuar ndërtimin dhe funksionimin e kishës do t'i referohemi apostull Pavlit, I cili në pasazhin e letrës së parë drejtuar Korinthasve, që lexohet në meshën hyjnore të sotme, I cili kishën e konsideron një ndërtesë ku gjithë secili kryen një rol dhe ku gjithë secili duhet të kryejë rolin e tij në ndërtimin dhe funksionimin e saj. Peshkopi apo kryepiskopi është personi I cili ruan themelin e kishës, ai që me trashëgiminë apostolike që ka kujdeset edhe për ruajtjen dhe fuqizimin e mureve mbi themelet në të cilat ndërtohet kisha. Pasi është kryepiskopi bashkë me peshkopët e tjerë, antar të sinodit që diskuton dhe vendos për çështjet administrative, kanonike dhe funksionale të kishës. Gjithashtu, apostull Pavli e shikon të rëndësishme veçorinë dhe atë që ofron çdo besimtar, dhe ai që I gjykon është Perëndia. Por duke qenë se apostull Pavli e konsideron kishën si një ndërtesë, për të shmangur nga çdo keqkuptim, ai shprehet se kisha është tempulli I Perëndisë së gjallë dhe fryma e Perëndisë banon tek besimtarët. Kështu që besimtarët duhet të kuptojnë, të ndjejnë dhe të përjetojnë frymën e Perëndisë, pasi vetëm kështu do të jenë në gjendje të nderojnë mbi themele të sigurta, por edhe të gëzojnë ato që nderojnë. Ndërsa ai që nuk ndërton apo nuk gëzon ato që ndërton, ai nuk ka jetë e përpasoi jeton brenda vdekjes. Kjo është e huaj për krishterimin dhe kishën e Krishtit. Pikërisht këtë bëjnë besimtarët e krishterë në këto 25 vite të postkomunizmit. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik përkujtojnë sot edhe shën Eusebion e Vermicelit. Eusebio lindi në Sardenja, rreth vitit 283 pas Krishtit, e u bë një nga mbrojtësit më të fortë të besimit kristian nga shtrembrimet e ndryshme në shekujt e parë të përhapjes së tij. Eusebio studioi në Rom, ku dhe u vendos me familjen e tij pas martirizimit të atit. Në Rom ai u shigurua prift duke u dalluar veçanërisht për aftësitë e tij predikuese. Në vitin 345 emërohet I peshkëpi veriu të Italisë. Pikërisht në këtë kohë ai përfshihet në një prej debateve më të rëndësishme të doktrinës katolike, ku mbrojti Trininë e Perëndisë para shtrembrimeve të arianizmit. Për një periudhë të gjatë kohe Eusebio u dënua me ekzil, duke e dërguar atë në disa vende të lindjes së mesme, por edhe atje ai kurrë nuk I ndali përpjekjet e tij për të mbrojtur besimin e vërtetë kristian, duke mos rreshtur së punuari për të pajtuar sekte të ndryshme të krishtera. Në vitin 362, Eusebio ishte në Aleksandri, ku mori pjesë në sinodin e Atanasit, ku edhe u sqarua qartësisht koncepti I Trinisë. Ishte Eusebio ai që me vendimin e sinodit të Atanasit erdhi në Evropë për të vazhduar punën për shuarjen e polemikave mes këndvështrimeve të ndryshme. Ai u nda nga jeta në gusht të vitit 371, duke lënë pas edhe një nga veprat më të njohura të krishterimit të hershëm, që janë kodikët e Vermicelit.